E qka po menan? Po pi menej fjallë të babës që ma bëj ke mërë e vlatë gojle këm që s'ki me dit me mojt shpi. Edhe një me s'po di me mojt. S'po di as kam janë njës që plu që as tu ba për qa me mojtën. Po s'tka tha baba me mojt shpin me dur. Po t'ka tha me mojt me sene që i takojnë shpis. Va, me ljude në krytë këtë.